se shumica e njerëzve në sezonin e ftohjeve dhe gripit përpiqen të marrin sa më shumë vitamin C, ndërsa në ushqimin e tyre shtojnë këtë suplement, hulumtuesit konsiderojnë që është plotësisht i padobishëm. Shkencëtarët kanë përpunuar të dhëna nga 67 studime për të zbuluar se cili është treguar mjeti më efektiv në luftën e ftohjet. Sipas studimit të publikuar në revistën kanadeze mjekësore, mjekët tradicional shëruese siç janë ehineç, ginsengi, gjeli për lehtësimin e frymarrjes së rënduar dhe ilaçeve për koll, nuk kanë dobi të qarta, ndërsa antibiotikët bëjnë më shumë keq se sa mirë. Gjithashtu, ata kanë treguar që vetëm konsumimi i zinkut mund të ndihmojë në preventinën dhe shërimin e infeksioneve. Dhe pse studimi është bërë me fëmijë, hulumtuesit kanë konstatuar që nuk kanë arsye pse zinku do të duhet të ndikonte vetëm tek fëmijët dhe jo të rriturit. Kur është fjala për vitaminën C, shkencëtarët kanë theksuar që vitamina më e popullarizuar në botë, për të cilën është ngulitur mendimi që më së miri lufton viruset dhe bakteret, nuk ka efekt në ftojën e zakonshme, por që mund të shkurtoj kozjatën e infeksioneve. Ata thonë që vitamina C është antioksidant dhe mund të neutralizojë efektet e radikaleve të lira dhe të përkrahë mbrojtjen e sistemit të imunitetit.